shpesh ndodh që të që adminët e forumeve apo faqeve islame nuk dihet kush qëndron pas tyre. A lejohet anonimiteti apo duhet të jemi transparent? Me kon transparent në gjitha sferat islami e kërkon. Tash, nëse ti don me tregu diçka në faqet islame, ti duhet me tregu kush je. Po shpesh herë ndodh dikush jep nëj mesele dyshim ose nëj mesele të cilën e huton xhamatin, mirë po e tregon një emën çka nuk është i njohur më emën. Ose e tregon pa emën dhe vetëm i gjun informatat, edhe ato informata ndoshta e shqetëson shoqërinë, e shqetëson xhamatin, atëherë thënë nëse don ti me kanon ai i cili tregon meselet islamit, dil vllon meydan edhe trego kush je. Nëse ke dallash të ta përmisoj dikush, por nëse unë e kam gabim, të mësojsh be vla, se në islamin e kena për më mësu bashkarisht. Kur unë e gaboj, ti mua më këshillon, por edhe ti nëse gabon, unë ti të këshillaj. Faqet islamet e cilët ndodhin në për, dhe me thënën, rjetet sociale edhe në për internet, ka ndo njëherë, si kur sosh edhe pyqa, që dalin anonim. Anonim, kur del dikush, dhe me thënë, qëti ti e vezvejse, me bo dhe je i dyshimt. A thu valë, a është ki musliman që ka e shetë këtë informat, apo nuk është, se mundet edhe mësë me konë musliman. Bëj fitne në rritin dhe gjematin e muslimanve, nuk e dinë se pikavin dhe kushen këtane. Edhe sot manipulohet dhe bohën shumë manipulime mrejnda në rjetë ku ti se dinë. Mirë për ku dërsh me emër edhe me mbi emën, unë i ri mas kësaj fjale. Edhe zdo shkrim që ka shkruhet, edhe zdo fjale që ka flitet, na jemi vetëdijshëm kur e flasim dhe kur e shkruajmë. Nëse ti i rrim mas kësaj fjale, dil vëlla para popullit, para xhamatit edhe para shokëve tu dhe tregoj se unë jam ai i cili e kam thonë këtë fjalë edhe mos i merr në çaf, domethënë të qerit, se njerëzit shpeshherë mendon se dikush e ka thonë këtë fjalë, ai nuk e ka thonën, por sipas mendjes asaj mendon se ki prej sjelljes dhe prej arrogancës dhe prej asaj që ka flënë shoqëri, mendon se ki e ka thonën. Në fakt ai nuk e ka thonën, por jam veshin sigurt se ai e ka thonën, sepse shkrimi dhe ajo që ka dalë në internet është anonime. Por atë e drejta dhe e mira që ka është me konë transparent. Sikur se edhe në fund të pyqjes parashënohet, po transparent me konë që ti tregov vëlla kush je, edhe emrin, edhe bimrin, edhe pasaj nëse e kje taman, të drejtohemi të adresa jote edhe të të lipni halallok, të të japni dorën, të themi vallaj që kemi ditë këtë mesejrë, allaj që problem, që ka në këshilove dhe në i dhave këto udhëzime. Se për ndryshe, nëse nuk ka kështu, atëherë do të mbesmi ne si të hutum, edhe nuk e dimi se prej nga na vjen argumenti, vallahu ta'ala alem.